është njohur për gara malore automobilistike, motociklistike, ciklistike, golf, poça, futboll, handball dhe së fundmi edhe për fluturime të lira. Me një fjalë qytet sportit, të cilin këtë herë e prek edhe Kosova me flamur e garuës veturash të cilët u gjenden në mesin e 300 të tjerëve nga e gjithë Evropa. Gara 12 e kampionatit evropian, por e 34 kroate që zhvillohet në këtë qytet, kishte pritur për herë të parë dhe suitin nga Kosova dhe skuadrën teknike të federatës, e që ishin 8 autorelist të cilët ishin pjesë e promocionit e kësaj gare me kaq reputacion e cilësi. Ekipet pjesëmarrëse tashmë kishin zbarkuar, secili në mënyrën e vet përgatitej për kontrollin e fundit teknik. Emocion, përgjegjësi, por edhe droje e kujdes para prak. Ky është Arber Recepi nga Ferize, kontrollon golfin 3, është entuziast dhe ka rezultate të mira. Në BMW M3, i cili ka tingull tjetër, është Bardhyr Canoli, i cili e provon atë, ndjek zhurmën e tij, ndjek gatishmërinë. Ky tjetëri është Gentian Kula nga Shqipëria dhe vjen këtë herë të paraqitet për Kosovën me këtë Honda. Organizatori lajmëron të gjithë garuesit se në Korsik ka derdhje vaji dhe shtegu duhet pastrohet. Kërkohet ndjes për shtyrje për 5 minuta. Me Jugo një pikni paraqitet edhe Bekim Kovaç, një garues yni i njohur i cili me kameramarin ton Gorani sot disin motorin, dëgjojnë zhurmën sepse si pas saj fundja edhe dihet gatishmëria. Vjen edhe krye mekaniku i reprezentacionit Kosovës dhe përpiqet që të mos i ikën asgjë. Për Parindushi, nga sës nga Prishtina, i njohur si kampioni Kosovës në kategorinë e ti, nget Honda Civic 1.6 dhe është i gatshëm sepse ka përvojë të bollshme. Lancia Delta e nget të Valdet Krasniqi, po ashtu kampioni Kosovës në kategorinë për kacë. Nuk trembet, i gatshëm edhe ky. Arbnër Muslim me Opel Astra, kampioni Kosovës edhe ky në kategorinë e vet. Dridhat fort Opelin nga buqima e motorit. Të gjithë garuesit në një vend, para prakisht marrëveshje për qetësi, kujdes dhe gardë e mirë, që këtë herë ishte më rëndësi pjesëmarrja dhe imazhit të cilin e kanë krijuar këto dy vjet të fundit. FIA e gatshme mbase ta pranoi Kosovën në dhjetor të këtij viti. Të tjerët si në Panajër, ekspozimi makinave të tyre në përstendat për kace, kurreshtja se cilit ishte e madhe, sepse shpet këto makina do të dalin në shteg dhe do të mësojmë karakteristikat e veçoritë të tjera. Kjo Jugo fjale vjen nga Dubrovniku, është me motor Kawasaki dhe instaluar prapë. Janë të lejush me këto rokada e modifikime në relit e këtila. Tutje takojmë edhe Shkelzen Lajqin, kampionin ton të njohur i cili këtë herë përfaqëson të Federatën Shqiptare të Automobilizmit, por nuk kishte fat, sepse kishte prishin e motor dhe mbeti pa plasman. Prej 300 veturave garuese promovuese, në shteg dolen edhe 50 bolida të cilet fascinuan publikun jo vetëm krat, sepse kishin ardhë nga të gjitha anët e Evropës. Sikur çdo skuadrë kishte tifozët e vetë. Aty këtu nuk mungoj edhe ndonjë prej shqiptarëve. Para skuadrës e Kosovës ishin paraqitur disa nga veturat e sapo modifikuara që lanë mbresa të mira, por me shpejtësi dhe guxim, të parët dolën nga sësit e Kosovës të cilit një nga një lanë mbresa të jashtëzakonshme. Shtegu i zorshëm dhe i panjohur mirë, veturat jo të nivelit të tjerëve, por guximi dhe ngarja le për dëshirua se këta djemja fantastik dhe rival dinjitos për të gjithë këta të tjerët.
I pari një shtek gëdoli Valdeti me lancjen e ti. Shikojnë sa forishim që niset dhe nëse juve në ekran një duket se po ecen nga dalgaboheni sepse në shtek zhvilloj shpejtësia dhe deri në 260 km në orë. Valdeti u rëndit në pozitën e parë në kategorinë e promocionit. Pas ti vjen BMW-ja e Bardhynit, e kuqe, fort dhe në mënyrë agresive dhe kënaqë. Shtegu përshkohet për kohë shumë të mirë për të mbaruar i treti. Starti mirë dhe i arbënorit me Opel Astra, i cili mbrinë të cak në konkurencën e 28 gasësve i 6, rezultat fantastik edhe i ti. Mirë fillon edhe Gentian Kula me Honda në ti, i kujdeshëm dhe pa u hudhë në aventurë, në ca këmbëri një shtati. Prishtina si dushi me Honda Civic 1.6 në start. Mire kontrolon situatën e shtegë, ka agresivitetin e ti sidomos në kthesa dhe në fund brin në vendin e 4-t. I jashtëzakonshëm edhe kë. Tani i vjen radha Recepit me Golf 3. Ferizaja si shpalos talentin, por nuk ka shumë përvojë. Nuk rrezikon dhe në ca ka rrinë me kohë shumë të mirë ndër 20 vendet e para. Jugo një pikni, vesë se nuk pëlqet nga Kovaçi. Edhe ky si Recepi me vend ndër 20 të parët. Bujar Gola me këte Jugo, këte herë pa plasman sepse kishte prishje dhe u deshte të mbaroj garen pa hyrë në cak. Qido që të jetë, në total, nga sesit e Kosovës u larguan me sukseset e jashtëzakonshme nga ky kampionat evropian, ndërsa tek publiku dhe organizatorit lambresa shumë të mira. Valvitja e flamurit Kosovës sinjalizoi pranimin e shpejtë të automobilizmit në rrafshin ndërkombëtar në këtë sport shumë të shtretë, por edhe aq të guximshëm.
Drejtori garës Branko Bashi, që i tha Radio Televizionit 21 se kampionati i CVM dhe reli 34 malor kishte vlerat mëdha, sepse pos që u mblodh ajka e ngasësve nga 12 shtete më të njohura evropiane për herë të parë e kishim edhe Kosovën që për ne paraqet gjithsesi vlerë. Jam i kënaqur, thaj Matuti, se Kosova u paraqit mirë dhe se në përgjithësi gara u përshkua pa as më të voglin incident. Shtegu i kontroluar, autoveturat e shpejta të modifikuara, bolidet dhe kampionet bën që buzetit i përfundoj ashtu siç duhet ditët e fundit të automobilizmit, tha Bashiq. Në mbylljen e kategorinë e parë, veturat serike, për të dytën herë radhazi kampion Evrope është Maqedonasi Igor Stefanovski, i cili në suit kishte 120 përkras dhe madje 15 gazetarë. Në mesin e tyre i akredituar dhe me leje të jetë afër garuesve pos xhiruesve të HRT-s ishte edhe kameramani ynë dhe ngasësi i njohur tashmë me novkë shumë aheri Ilir Gorani. Kjo garë ka vlerë edhe për 230 garusit e tjerë të cilët konkuruan për tituj në kampionatet nacionale, Kroaci, Sloveni dhe Austri. Stafi teknik i Federatës e Autosportit Kosovës përfitoj nga rasti të shkembëj përvoja, sidomos organizative, ndërko që kryetari Smet Regjepi dhe sekretari Valton Tytyngjiu u takuan me zyrtarët e federatave të ndryshme, por takim të veçantë paten edhe me zyrtarët e FIAS.